Në 5000 euro, ku përfshihen operacionet, shtrimet në spital, analizat mjekësore, check-up i plot, trajtimet me kimioterapi, shërbim ambulance 24 orë, përfshirë edhe aksidentet. Në rast nevoje, klienti i siguruar përfiton të gjitha shërbimet spitalore duke paraqitur kartën e shëndetit Eurosig pranë spitalit Hygeia. Sigurohu tek Eurosig. Eurosig, me sigurimin vullnetar të shëndetit me vetëm 200 euro në vit, ju përfitoni shërbime spitalore me vlerë deri në 5000 euro, ku përfshihen operacionet, shtrimet në spital, analizat mjekësore, check-up i plot, trajtimet me kimioterapi, shërbim ambulance 24 orë, përfshirë edhe aksidentet. Në rast nevoje, klienti i siguruar përfiton të gjitha shërbimet spitalore duke paraqitur kartën e shëndetit Eurosig pranë spitalit Hygeia. Sigurohu tek Eurosig. Digitalb shpall listën e të përzgjedhurve të fatit për dhuratat e muajit shkurt të klubit të fituesve. Abonentët fitues, pasi të verifikojnë numrin e kartës Smart, duhet të drejtohen për informacione duke kontaktuar në burimet e mëposhtme. Vizitoni faqen zyrtare të Facebook, si dhe www.digitalb.al për të parë nëse jeni edhe ju fitues. Pas pak do të nisemi. Aparati, valixhet, pashaportat dhe kontrata e sigurimit të jetës dhe shëndetit në udhëtim, të cilën unë e zgjodha nga Sicred. Sicred ju uron udhëtim të mbarë e të sigurt. Eurosig, me sigurimin vullnetar të shëndetit me vetëm 200 euro në vit, ju përfitoni shërbime spitalore me vlerë deri në 5000 euro, ku përfshihen operacionet, shtrimet në spital, analizat mjekësore, check-up i plot, trajtimet me kimioterapi, shërbim ambulance 24 orë, përfshirë edhe aksidentet. Në rast nevoje, klienti i siguruar përfiton të gjitha shërbimet spitalore duke paraqitur kartën e shëndetit Eurosig pranë spitalit Hygeia. Sigurohu tek Eurosig. Digitalb shpall listën e të përzgjedhurve të fatit për dhuratat e muajit shkurt të klubit të fituesve. Abonentët fitues, pasi të verifikojnë numrin e kartës Smart, duhet të drejtohen për informacione duke kontaktuar në burimet e mëposhtme. Vizitoni faqen zyrtare të Facebook, si dhe www.digitalb.al për të parë nëse jeni edhe ju fitues. Vazhdojnë aplikimet.